закон Замотнир, етелир Ти е сильный, куш дуран Куш шохин сере закон Куш тай бурим, цилин цилин Vini në show spektaklin ton dhe t'juaj e nodon Mirë mrama na em, oj dashuri, oj rogëri Mirë mrama, mirë mrama, mirë mrama mirie Mirë mrama të gjithve, mirë mrama Kosovë, mirë mrama Shqiptar Ku do që të jeni nga do që të jeni E ja ku jemi bashkë këtu me pas një këngë të jashtëzakonshme Me tekst e muzik të Aida Barakut dhe Armend Recepagjicit E realizuar dikur në këngën magjike që Besoni kur e kemi këndu në skin, pastaj të gjithve ju kam bëjt me rak, po pse s'ishte në konkurencë, po një këngë shumë e bukur, me një përmbajtje fantastike, që dashuria e madhe ditë të jetë robri dashurie. Kjo është e bukura asaj. Po, e përshkruar mjeshtrisht nga vargjet Aida Barakut, jeta jon e bukur. E përshkruar komplet imazhi jam. Nëse dikush nuk e ka ditë, dëgjojeni tekstin me vëmendje. Ku është ai burim? Cilin u jepin? E këtu me radhë. Cili është ushqimi? Që ushqeu shpirtin tim. Jemi bashkë, jemi këtu në sheshin e fjales e mirë, e këngës e bukur, në Odeon, në Radio Televizionin 21. Jemi aftu, si për çdo javë, në vikend, një armate tërë, para kamerave dhe prapa kamerave, para kuintave dhe prapa kuintave, që bëjnë çdo gjë që ju ta kaloni sa më bukur vikendin tuaj, në këtë të shtunë, në mbrëmje dhe nesër në mëngjes. E kam thënë javën e kaluar, po më pëlqen ta vazhdoj, mbyll një sytë me ne dhe hap një sytë me ne, duke mos pretenduar që jemi na që ja u hapim sytë juve. Sepse gjithë shka do të bëjmë, gjithë si gjithmonë, edhe sonte do të kemi shumë qka të bukur, kjo gjithka do të bëjmë, i bjen sikur s'kina me lonë gjon pa bon. Po në realitet, do të bëjmë gjërat e bukura, e të jashtë zakonshme në botën e humorit, e të këngëse, do të kemi misafir te për të veçante, jashtë zakonshëm. Absolutisht, një varjeti e bukur do t'jetë sonte, edhe nese në mëngjes, para jush këtu në Odeon, Radio Televizionin 21. Leti falendrojmë nga zemra si gjithmonë ata që janë suportu i një fuqishëm e mbështetja ju në mirë, sponsore tanë, në këto ditë vjeshte, me këto ngjyra të kuqërreme, kryesisht fantastike, së pare e kemi zemrën të ngrohtë, po dhe zjarin e kemi ndezë që t'ju ngrohim të tërve, po cilin zjarë, zjarin artistik. Për mes ti zjarin artistik, leti falendrojmë gjithmonë ata që janë sponsore tanë,
po edhe atë që na zbukuron e na bën të bukur. A sonte meriton me shumë dashni, me falenderu Agonita Herë, që sonte ka bo një krye vepër. Me flokët tua. Po, me flokët e mia dhe me firën time gjithashtu, falenderit shumë Agonita Sogojeva në Kushtetoj. E gjeni edhe në rrjetet sociale, në Instagram, Agonita Herë. Ne hecim tutje. Për zdo ja vin ato që na sjellin alegorin, e metaforën, satirën, sarkazmën, po mbi të gjitha na sjellin gaz në zemrat e në shtëpit tona. Për spektatorin e sallë dhe telespektatorin gjithandej, për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyr dhe Kulja! O ma që shene a i një që shjeni një ke, ma shalla, si një keqë më spot, se ko ke bo, si se lakon. Petriki. Nëm ti që shjeni, nëm ti që shjeni. Jasë po beson, a qka? Po që ashtë nga shqiptor. Si beson një një tjetë, si la që shjeni a i mirë. Gjyshja ja me thëj ke, mos të morë që mësysh sa që ke jemi, petete. Oh, ha. Qa me bo, fest është edhe me koni bukur. A e ki po? Po dhe, e moj hyr. A e ki po moj që shina na shqiptart? Qysh? O, si të kona i tes, diko në përbut, mulle me dzispesi, ma a me festue. O, zët, o, zët. Pa e ki po bre shqiptart, të nga me festu Halloweenin, tu se bob e babgjësh vëmpira i kanë përë. Edhe na qartën të kështu. Që? O? Halloweenin. Halloweenin dhe latë e vetë aburin të ema la hile qysh mu vesha qa mu masku për natën e shtrigave. Po? Kur po më thëtë, heq kur gjo. Nësë ndrysho, që që shto. Shtrigave. Ta pasë të mërë, të po dhe? Shtrëhet pytja, e diti qka Halloweeni? Jo. E nga, fjolla Halloween, rjev, nga fjolla e vjetër, pëllazgo i lire, që dhe të thët, halat po vinë. Halat po vinë! Opa, e din që i që i vinë. Ta rini asodit, shumë bre kanë andër mi festu qëto festa. Se kanë shumë probleme psikologjike. Shë? Aha, valla, se kërë nga konë të risë, kina posë heqë probleme psikologjike. Se kërë nga të rrasë që nga njohën me diga, psikologjia u ndreqke direkt. Që efekta të rritë, o esarë që përmenët që kjo fjollë më keshët me tyë. Shë? Kujtët kërë nga konë në shkullë, e po të të mësus, ja, kullu me i, pëse sërë dhe dje, të mësus e unë e dje, s'ko mujtë më orë, se e kom që ljopën të mëzati, me parsue, kërë aja po të ta, pëse asë mujti baba jëta me bo këtë puna, edhe baba mujti ta për mëzati e bo ma mirë. Po edhe mujtë kjeshët me ti. Ka. Më kujtuat, no, na u që marë kërë qëllë. Po? E ti erdhe edhe pithu, no në seme. A bënë për madhën dhe reqel të kumë lavë se baba smut? E qysh, ja qika, ja me qysh ta jepi, po pëse se ki marë një jenë matë madhe me marë me veti. Jo s'ka nevoj me marë me veti, e ha këtu. E meshme, e meshme, për një me, a moshtë interesant, na em, gjithë më një më vetë, kështu bësha pytje, pse fëmijët e katunit janë më të mëshëm se këta të shehrit? Edhe e gjeta. E, pse? Se fëmijët në katun i marojnë hoxhallarët dhe mësuesat. Po? A në shehër i marojnë këshia edhe pëstjerat. Që në kom burin e mirë. Ha. Burat dhënë me konë si kafja. Po? Po, të furt, të amël edhe të nëzit. Me qasi buri pranë, gruja arnën 100 vjetë. A ndrën edhe ti qashtu? Ju. Për çka ndrën ti? Unë ndrën për fustana. Për fustana të ja? Ju me qëfar fustana të ri? A ndrën që fustana të vjetër me mëra të manë. Bende e heshë ma larkë para dy dite. Qa që më përlovë vetë me veti,
që dë sahat hec kom fol. Ndi ke më rejnati me kërku falje e para. Ai, një, po të se po posë më rejnarva, se bëll mirë je. A di që shë ngat? Si bëreke, sa ma shumë ish, qaq ma ishë shumë është. Po, veç qëre, a i ki po për shambull djemë të sodit kër i pytë, thëtë, qëfar nuk se ki qef me marë, a i thëtë paranormale. Qysh? I të dhune e thëshë, a qysh paranormale? Po tha me pas pare, tha dhe me ka normale. E mërë e dushtë të jimë që, në kohë tonë e u konë shumë lat me shru për idiotin. Sa di shkon regjistrimi popullësis? Nga qka thomë mune, në ditë sotit është tirë me konë dhe budon, se ka konkurencë shumë të madhe. Shumë të madhe. Ma të në mirë.